Luis Zeli ka bërë që publiku të afeksionohet me të, për shkak të naturalitetit në sjellje dhe në lojë. I konsideruar ekspert në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, është krejt të kuptueshme që të tjerët që duan të bëhen pjesë shtëpisë së famshme të marrin leksione nga ai. Njëtë ka ndodhur edhe me Bardhin, këngëtarin i cili u bë pjesë e reality show dhe që pak para hyrjes kishte marrë mjaft këshilla nga Luizi. Por Bardhi nuk ja doli të implementoj këshillat, madje e dashura e tij e prishte edhe marrëdhënien e ndrikueshme mes të dyve. Themi kështu, sepse Luizi dhe Bardhi nuk ndiqen më në Instagram.